Qendra e Bashkëpunimit Ndërfetar, me mbështetje financiare nga Lëviz Albania, fton besimtarët dhe qytetarët të marrin pjesë në forumet e projektit Fundak. Fetarët ushtrojnë dhe nxisin demokraci aktive komunitare, të forcojmë zërin qytetar në qeverisje, nëpërmjet forumeve qytetare, në periudhën paraelektorale të zgjedhjeve vendore. Le të evidentojmë nevojat dhe t'ua paraqesim kandidatëve. Fundak, besimtar, qytetar dhe klerik. Së bashku, dëgjohemi më shumë.